Zonja dhe zotrinë të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin ton informativ. Një përfaqësi e tregtarëve ambulant të tregut industria në Durrës kanë zhvilluar një takim me kryebashkiakun Van Gjushtako, ku i kanë kërkuar me ngulm zgjidhjen e problemit me të cilin ata përballen. Edhe pas këtij takimi, zgjidhja përfundimtare ka munguar, ndonse për ditët në vijim ata nuk do të regjistrohen si biznes i vogël. Ambulantët kanë riththeksuar qëndrimin e tyre se në rast se kërkesa e tyre nuk pranohet, alternativa e vetme që u mbetet është protesta. Duam takimin me kryetarin e bashkis, me drejtoreshën e përgjithshme të taksave dhe me drejtoreshën e të taksave të bashkis, dhe ula që do bizetohet që këto 10 dit, mbas 10 dit nga këtet përgjithje që ne do qëndrojmë ambulant. Se dhe ne do jidemi pasaj në protest sepse do kërkojmë e drejta jonë të jetën që të trajtojmë gjithmonë si ambulant. Sepse nuk e përballojmë do të ndryshe me ato taksat, me kase, me gjithë sistemet që rrjedhin nga biznesi vogël. Për të zgjidhur problemet dhe dilemat që kanë adoleshentët gjithnjë më tepër janë duke i u drejtuar psikologëve. Kjo ka bërë që shërbimi psikologjik pranë shkollave të mesme të vi duke u konsoliduar. Ajo që bie në sy edhe nga pohimet e veterinëve është fakti se tani ata e kanë më të lehtë të flasin përpara një psikologu, por këta të fundit theksojnë domosdoshmërinë e një bashkëpunimi shumë më të ngushtë me prindërit dhe mësuesit, nëse të rinjtë me të vërtetë duhet të tejkalojnë problemet që kanë. Shërbimi i kujdesit psikologjik ka tashmë më shumë se 10 vjet që është vendosur pranë shkollave të mesme dhe me kalimin e viteve është bërë gjithnjë e më efektiv. Por kjo është edhe dëshmi e prishjes së urave të komunikimit mes adoleshentëve dhe anëtarëve të tjerë më të rritur në familje ndoshta për shkak të ndryshimeve drastike në botë kuptim. Megjithatë nuk është ky objekt i kronikës sonë. Vetë adoleshentët pohojnë faktin se ata gjithnjë e më shumë u drejtohen lirshëm psikologëve për trajtimin e problemeve që kanë. Un jam çik i lidhur me familjen. Ama në momentin që unë shoh që familja ime më kupton gjithmonë, por në momentin që unë kuptoj që edhe familja ime sa rrin të më kuptoj, atëherë i drejtohem psikologës ose në momentin ku kam i problem shumë vështirë dhe si a them dot familjes, sa të kohë unë shkoj dhe a them psikologës. Ajo më jep një këshill më të arsyeshme për moshën time. Nëse tani e kanë pak më të lehtë afrojnë psikologu dhe të bëjnë ato komunikimit e tyre, për çfarë duhet problemi flasin. Unë kryesisht nuk kam pasur që të shkoj, megjithse dera psikologut është e hapur për çfarë lloj problemi edhe të thjesht, edhe me mësuesit, edhe problemet jashtë shkollës, edhe vetëm brenda shkollës. Por ç'është më rëndësishme nga klasa ime kanë shkuar, ka pasur pak probleme fillim që sepse duket diçka e vështirë ta themi apo diçka që nuk jam mësuar ta bëjmë përpara, por kanë shkuar dhe janë ndjerë mirë. Edhe pas seancës së parë që e kanë parë se si ka funksionuar ajo, kanë filluar të shkojnë në seancën e dytë, seancën e tretë derisa të ketë pasur një moment stabilizimi. Shërbimi psikologjik në shkolla është tashmë konsoliduar duke u ardhur gjithnjë e më tepër në ndihmë të rinjve për dilemat me të cilat ata përballen pothuajse çdo ditë. Por vet psikologët vënë në dukje faktin se zgjidhja e këtyre problemeve ka nevojë pikërisht për atë hall që është prishur nga koha, për komunikimin dhe bashkëpunimin mes nxënësve, mësuesve dhe familjes nën koordinimin e përqasjes së specializuar të psikologëve. Është një marrëdhënie që ka filluar bëhet më e ngushtë me kalimin e kohës, se psikologët shërbimi psikologjik tashmë është futur për 11 vjetësh, është konsoliduar më shumë duke krahasuar gjatë viteve. Dhe marrëdhënia psikolog në zonës ka ardhur gjë duke u bërë më e ngushtë. Nxënësit e kërkojnë për ditë më shumë praninë e psikologut në shkollë. Psikologët japin mbështetjen pikërisht parën, në mbështetjen psikoemocionale për nxënësve, identifikojnë rastet problematike, të nxënësve problematike. Ndihma e parë që një psikolog bën është realizimi një plani individual për këtë rast. Psikologu asnjëherë nuk e zgjidh rastin i vetëm në shkollë. Psikologu për ta bërë sa më efikase punën atij, ai kërkon duhet të ketë mbështetjen e gjithë aktorëve brenda shkollës, duke përfshirë nga drejtoria e shkollës, nga mësuesit, nxënësi vetë dhe prindrit. Nëse gjitha hallkat funksionojnë si duhet, edhe rasti do zgjidhet si duhet. Po psikologu është ai koordinatori që e koordinon rastin, që rastit të zgjidhet si duhet.
Dhuna në familie ka mbledhur bashkë disa grupe të shoqërisë civile për të diskutuar mbi tipologjinë e këtij fenomeni dhe për të identifikuar rrugët për parandalimin e tij. Në themel të diskutimit ishte monitorimi rasteve të dhunës në familje dhe të dhunës ndaj grave në 7 qytete të vendit gjatë 6 muajve të parë të këtij viti. Për fat të keq, numri më i madh i rasteve të dhunës ndaj grave ishte regjistruar në Durrës. Dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave ka detyruar organizimin nga shoqata e grave me probleme sociale të njëtrujezit të rumbullakët me tem prezantimi i gjetjeve të raportit monitorues të vendimeve gjyqësore me objekt lëshimin e urdrave të mbrojtjes në gjukatën e rrethit gjyqësor të Durrësit. Në këtë trujez janë diskutuar gjithashtu edhe mbi të dhënat në lidhje me profile dhe aspekte sociale të dhunës në familje dhe efektiviteti i mbrojtjes për viktimat e kësaj dhune. Si pas organizatorve, tryeza u mbajt në kuadrë të zbatimit të projektit, mbrojtja dhe promovimi i çështjes për të drejtat e grave. Shoqata e grave me probleme sociale me mbështetjen e qeverisë suedeze dhe ambasadës amerikane, në bashkëpunim me rjetin e grave në Shqipëri, organizon një tryezë të rrëmullakët për pjesën më të bukur, që asaj t'i themi, monitorimi i gjetjeve për dhunën familje. Sigurisht, sot ka të dhëna statistikore, mi bazën e monitorimit të një periudhe kohore 6 mujore, mi bazën e cileve ne sot ulemi e flasim gjithë mekanizmi që funksionon për dhunën familje. Për fat të keq, nga 7 qytetet e monitoruara, Durrësi ka prevalencën më të madhe të dhunës në familje dhe të dhunës ndaj grave. Në 6 muajt e parë të këtij viti, nga të gjitha rastet e monitoruara, 35% e tyre i takojnë qytetit tonë. Mund të themi që Durrësi në 7 qytetet e monitoruara, që janë qytete vërtet relativisht të mëdha, siç është Vlora, Shkodra, Elbasani dhe qytetet e tjera, Durrësi mban rekord. Është 35% nga 7 qytetet e tjera, me një statistikë të monitoruar për momentin nga 503 raste në total, vetëm Durrësi ka 188. Por nuk flitet vetëm për lëshimin e urdhrave të mëngjeshëm të mbrojtjes apo urdhrat e mbrojtjes. Flitet në total që statistikisht sipas policisë, flitet që shifra ka arritur në 370 gra të dhunuara vetëm për 6 mujorin e parë. Pra, kjo shifër statistikore na vjen para përgjithësisë për problematika të shumta që ka dhuna në familje në qytetin e Durrësit dhe në qarkun e Durrësit sigurisht. Në këtë kuadër, grupet të shoqërisë civile kanë theksuar domosdoshmërinë që të rritet niveli i bashkëpunimit me organet shtetërore si për zgjidhjen e problemit të strehimit të viktimave të dhunës në familje, ashtu edhe për studimin e shkaqeve dhe parandalimin e këtij fenomeni. Një punëtor ka humbur jetën gjatë punës në një prej furave të gëlqerës në zonën e Krujës, pavarësisht përpjekjeve për mbylljen e furave të tilla, të cilat nuk plotësojnë kushtet e sigurimit teknik dhe ndosin ambientin ato përsëri janë aktive. Burimet zyrtare policore në Durrës kanë bërë të ditur se në rastin e aksidentit, pronari furës është shpallur në kërkim. Një aksident i rënd me vdekje një punëtori ka ndodhur në qytetin e Krujës, në afërsi të burgut të Zaharis në jug të këtij qyteti. Megjithëse është deklaruar disa herë publikisht se furrat e djegës së gëlqerës janë mbyllur në zonën e Krujës, duke eliminuar një nga vatrat e ndotjeve më masive që kishte qarku i Durrësit, tashmë këto furra jo vetëm ekzistojnë edhe në mënyrë klandestine, por vrasin edhe njerëz. Për të eliminuar tymin e madh që dikur shpërndahej në ajër dhe shikohej nga larg, tashmë për djegjen e gëlqerës përdoret lëndë dorësore. Aksidenti për të cilin po flasim ka ndodhur tek një furrë gëlqerie, ku si pasojë të cilit ka gjetur vdekjen 38-vjeçari Bilbil Zeneli me banim në Fushkruj. Ngjarja ka ndodhur në rrugën që të çon në burgun e Zaharis. Zeneli po punonte me një kamion dhe tre punëtorë të tjerë për merremetimin dhe përgatitjen e një furre për djegjen e re të gurëve të gëlqerës ku ndodhi aksidenti. Dëshmitarët në ngjarje kanë pohuar se vdekja e tij ka arritur si pasojë rrëshitjes një masivi të materialit të furrës në gjendje të nxehtë që e ka zënë poshtë duke shkaktuar dhe vdekjen gjatë transportit për në spital. Policia ka shkuar më njëherë në vendngjarje, duke filluar hetimet rreth asaj ngjarje të rëndë dhe si përfundim derisa aksidenti ka ndodhur për arsye të mos zbatimit të rregullave të sigurimit teknik në punë. Mësohet se furra ka qenë një aktivitet i paliqenësuar. Pronari i furrës është shpallur në kërkim me policia. Do
Mendon se tani për fat të keq teknologjia e ka bërë të panevojshme një gjë të tillë, vite më parë librat ilustroheshin me dorë nga piktor profesionist. Para viteve 90 një prej piktorëve më të njohur në Durrës, Agim Faja, ka qenë edhe autori ilustrimeve tabetares, por jo vetëm. Agim Faja ka ilustruar edhe tekste të tjera shkollore të fëmijëve të vegjël, duke mbetur kështu i paharruar për shumë e shumë breza nxënësish. Libri Betares është një libër i shenjtë për të gjithë fëmijët e botës. Një piktor realizues i këtij libri në sistemin arsimor të vendit ton është dhe piktori Agim Faja, që njihet për veprat artistike shumë plançe që ka realizuar ndër vite për të gjitha grup moshat. Abetaria gjuhës shqipe qëndron si një nga veprat e tija me më shumë lexues dhe shikues, e cila ka qëndruar në përdorim në sistemin arsimor të asaj periudhe për rreth 17 vite dhe është përdorur nga mijëra fëmijë, të cilët kanë marrë përmes saj mësimin e bazave të gjuhës sonamtare. Faja tregon intervistën ekskluzive për Adrianet se si u përzgjodh për të bërë vizatimet e këtij libri. Fillimisht për të bërë betare, ne na thirrri ministria 4 vet. Safo Marko, një piktore dhe gjuhër, Andon Lakuriqi, un dhe edhe Zef Shoshi. Ishim të katër që kishim natyrisht mërshme grafikë, por nuk e dijon në ty kotë. Se që më tek këndërsove, nuk më duke normale që një abetare me 7-8 faqe, 4 vetë, si kur me bëhe ekspozit, pra naj, s'na ngele qefi, ta më arë njenin. Edhe që shortit edhe shokët që janë d'akord, por nëjse na angazhun, se cili kishtë nga 20 faqe për vetëm. Më vonë, në 76-ën, më khirën që më khirën Ministri i Arsimit, Teftar Cami, që ti do bësh abetaren, kjo është një ngarkim nga ana e ministrisë dhe lidhë shkrimtarve. Atko i sekretar kujtim Buza e pranova, do mos do se do t'i ja dhe unë një diçka ke fmit. Për të realizuar këtë vepër madhore për të vegjlit, Faja ka realizuar dhe krahasuar abetare nga shumë vende të zhvilluara të botës, si nga lindja ashtu dhe nga perëndimi. Më pas ai ka punuar rreth një vit, duke realizuar më mirë skica dhe vizatime. Drejtuesit e lidhjes së shkrimtarëve kanë cilësuar më pas abetaren e realizuar nga Faja si arritjen më të mirë të vitit. Edhe kam punuar me shumë këngulje këtu në shtëpi, edhe mendoni që të punosh një abetare, dhe unë i kam bërë të mamë originale, sa që jenë dhe në liber, pra nuk i kam bërë të mëdhen që t'i zvogloshin. Atëre, sa kohë keni punuar dhe sa skica, sa vizatimi një dyruar të bëni për të arritur këtë punë? Unë kam punu mbi të plot një vit, edhe kam po me qindra vizatimi që duhet i mëri aty, bilis nga njëherë mesha dhe kalamet e lagjes për një qëndrime, për një levizje, se do mësë do shkon dhe me një shkret, po aja është kaqë. Edhe qështë e vërteta, ato me rinin, dhe ajo gjë e më e mirë është se kur unë kam shku në lidhje për të tërgu, ata e përqen shumë, edhe Laza Siliqi, ha kjo është arritja me mirë e vitit. Pas kontributit të dhënë në skicimin e abetares, piktori Agim Faja ka realizuar dhe librin e këndimit të klasës e parë dhe atë të matematikës. Në seancën plenare të kësaj të mërkurë të Kuvendit të Shqipërisë, kryeministri Edi Rama e ka nisur fjalën e tij duke e dhënë një panoramë të përgjithshme të ecurisë së ekonomisë së vendit, duke e theksuar siç u shpreh ai edhe arsyet se pse kanë rënë të ardhurat në buxhetin e shtetit, ndryshe nga sa ishte planifikuar, çështje për të cilën opozita akuzon qeverinë për vjedhje dhe korrupsion. Nga ana e opozitës është konsideruar si një grop e krijuar në të ardhurat e shtetit, si pas tyre, si pasoj e vjedhjes dhe korupcionit. Faktikisht, së bashku me ekspertët ndërkombëtar që janë asistojnë, po në radhë parë me Fondin Monetar Ndërkombëtar, kemi arritur në një konkluzion të qëndrueshëm dhe të përbashkët lidur me pësen e mos përputhjes mes planit ton të ardhurave
dhe realizimit. Dhe, siç do ta shpjegoj zë për zë, kemi të bëjmë me një sër faktorësh që nuk janë të lidhur as me qeverisjen, as me administrimin e të ardhurat. Spari rënja drastike e çmimit të karburanteve, veçanti të naftës bruto, por edhe të karburanteve të rafinuara në tregjet ndërkombëtare, ka patur një ndikim shumë të fortë në disa prej taksave kryesore prej cilave gjenerojmë të ardhurat. Renta minerare, tatimi vlerën shtuar dhe taksat doganore. Faktori tjetër ka të bëjë me zhvillimet pozitive në sektorin energjisë. Një vit më parë, prodhimi vendas ra ndjeshëm si pasojë e situatës hidrike, fenomen i njohur dhe as pak i parë për herë të parë vitin shkuar, dhe kjo kompensua me një rritje të fortë importit energjisë. Dhe dihet që të vëshëja e mbledhur nga energjia elektrike, kur kjo e fundit importohet, është me një ndikim të menjëhershëm dhe shumë të lartë për një periudhë të shkurtër kohe në krahasim me të vëshën e mbledhur nga energjia prodhuar në vend. Dhe këtë vit, krejt ndryshe nga vitin e parshëm, përbërja e ofertës energjisë elektrike kaloi fort nga importi tek prodhimi vendas në një afat shkurtër kohë. Dhe faktikisht, importi energjisë elektrike është ulur me 47% në periudhën janar-shtator. Ndërkohë që kemi një rritje të konsiderueshme të prodhimit vendas. Edhe kjo çoi patjetër në një rënje të të ardhurave me burim doganat Republikës Shqipërisë. Ish kryeministri Sali Berisha deklaron se ministri Amimi Kodheli duhet të kërkoj fanje publike për ndryshimet në projekt ligjin për autoritetet e drejtimit dhe komandimit në forcat e armatosura. Kodheli të kërkon të ndjes publike për ndryshimet antikushtetuese vetëm e vetëm që Edvini të bëhet sultan dhe të merrte funksionet që ka kryetari i shtetit. Ky ligj u hartua në një kohë kur ministri i mbrojtjes ka qenë Panderi Majku dhe u miratua nga majoranca socialiste dhe asnjë nuk e lëvizi për 8 vjet. Ndryshimet janë të turpshme dhe nuk mund t'i kaloni pa një falje publike, tha Berisha. Ai duke u referuar kabinetit qeveritar tha, po më dukeni si qeveria e gates, por gatja burr më i mirë se ju. Kuvendi diskutoi projekt ligjin për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për pushtetet dhe autoritetet e drejtimit të komandimit forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë të ndryshuar. Majoranca dhe opozita janë në një proces komunikimi për të dalë së bashku me një tekst të përbashkët për dekriminalizimin. Deputeti socialist një herë është edhe nën kryetari i Komisionit posaçëm për dekriminalizimin, Taulan Balla, tha se dallime ka edhe sa i takon ndërhyrjeve kushtetuese. Opozita është për ndryshimin e 17-në, ndërsa majoranca për më pak. Deputeti socialist shtoi se ai që ka rëndësi është thelbi i këtij procesi, që do të thotë se çdo person i përfshirë në veprimtari kriminale nuk mund të jetë deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Shtator dhe në tetor të mundësonim që Kuvendi Shqipërisë të miratonte një paket për të legjitimuar çdo të zgjedhur apo funksionar publik në funksion të adresimit të çështjes së verifikimit të rekordeve kriminale për këto. Projekt ligji i miratuar në qeveri, por dhe një projekt i propozuar nga ana e opozitës duhen parë, duhen shërtuar, sepse në tërsi ka shumë çështje që na bashkojnë. Ka disa çështje të cilat unë përsëri mendoj që janë thjesht disa artifica të cilat nuk prekin thelbin e projekt ligjit.
Ministri Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, i cili ishte sot i pranishëm gjatë fillimit punimeve për rikonstruksionin e rrjetit shpërndarës energjisë elektrike në zonën e Selitës, tha se përmirësimi i furnizimit është rrjedhuje drejt për drejt i nivelit të lartë të arkëtimeve. Mesazhi është shumë i thjeshtë, tha ministri Gjiknuri, pagesat që janë shtuar dhe ulja e humbjeve po përkthehen në investime që sjellin siguri më të madhe për sistemin tonë energjetik dhe tarifa më të qëndrueshme. Gjithë ky sukses i reformës energjetike, rimëkëmbja financiare e shoqërisë, rimëkëmbja e gjithë sektorit, pagesat që po bëjnë qytetarët po ju kthehen mbrapsht qytetarëve me investime. Shërbimi i furnizimit të energjisë elektrike kërkon vazhdimisht investime dhe ne këtë po i kryejmë, kryesisht në Tiranë, tashmë siç u tha nga drejtuesi i kompanisë, ka dhe plane shumë konkrete siç do të fillojmë me dy stacione shumë të fuqishme në Tiranë, të cilat do ta përmirësojnë dukshëm furnizimin me energji elektrike në qytetin e Tiranës. Por investimet këtë vit po vazhdojnë në gjithë Shqipërinë dhe është një fond gati prej 5 miliard lekësh, pra afërsisht 50 milion dollar, të cilat po investohen nga korporata për përmirësimin e infrastrukturës energjetike për sa i përket shpërndarjes. Edhe unë mesazhi është shumë i thjeshtë, shumë i qartë dhe besoj kuptueshëm për gjithë qytetarët, kontributi i tyre, parat, pagesat janë shtuar, ulja e humbjeve po përkthehet në investime dhe sjell siguri më të madhe për sistemin tonë energjetik, tarifa më të qëndrueshme të energjisë elektrike dhe bën vendin më të sigurt nga pikpamja energjetike. Kështu që këto politika po përkthehen gjithmonë në dobit qytetarëve. Në një pjesë të familjeve shqiptare, varfëria është ulur këmbëkryq në zonën e Bulqizës. Një familje e tillë është detyruar të lërë dy prej fëmijëve të saj pa shkollë për shkak të kushteve të vështira. Ndonse problemi është i njohur, por komunitetin atje pa mundësia për t'ju ardhur në ndihmë ka bërë që braktisja e shkollës të mos parandalohet. Nga 4 fëmijët e familjes Vargu në fshatin Çereneci poshtëm në rrethin e Bulqizës, 2 prej tyre janë detyruar të braktisin arsimin e detyrueshëm për shkak të gjendjes së keqe ekonomike familjare. Kështu Joana, 13 vjeçare, ka përfunduar klasën e 6 dhe s'ka filluar këtë vit të ri shkollor klasën e 7, ndërsa Xhensika, 11 vjeç, ka përfunduar klasën e 5 dhe s'ka vijuar më tej klasën e 6. Ndërsa vëllai i tyre, Arbëri, i cili është në klasën e 2 shkon në shkollë pa libra, pashtu dhe Megisa në klasën e 4 vion mësimin me libra të përdorura. Për situatën e rënduar social-ekonomike të familjes Vargu, prononcohet edhe mësuesi shkollës së Çerenecit, Mehmet Leci, i cili deklaron se edhe ata fëmijë të kësaj familje që vinë në shkollë e kanë nisur atë me libra të vjetra, ndërsa për dy fëmijët e tjerë që e kanë braktisur shkollën, ai shprehet se është për të ardhur keq, sidomos për Joanën që e ka ndërprerë shkollën në klasën e 6, pasi ka qenë nxënëse me rezultate të larta në mësime, por që tani është ndalur nga prindrit pasi kanë deklaruar se nuk kanë mundësi ekonomike për të blerë rroba dhe libra fëmijëve për shkollë. As një lek s'kishim e në e lem në shkollën, e në s'kishe të rëzi babi, e në e lem shkollën ne. E në nuk shkum, tha babi, tha, s'kimi të rëzi së që. Shumë pa gujta fugoni, libra tje, jo, roba tje, nuk patëm. Që është vërdeta, ato janë të varfër dhe gjinë të nuk kanë ndryshuar, pasi tardër të janë shumë të pakta, dhe kupto dhe e vonë, 2 fëmijë i kam në klasë, njën është në klasën e 2, tjetra është në klasën e 4, ka dhe një në Kopësht, ndërsa 2 fëmijët e tjerë kanë Gjoricë, edhe nuk ka mund të që i jati atje për arsye se nuk paguan fugonin që bën 12.000 lekë për një nxënës, për një fëmijë. Po, me libra të vjetër, po, ne kemi plotësuar me libra të vjetër, por sot e qoftë nuk janë funksionale për arsye se janë me plësime, janë me... Kanë ndryshu tekstet, ato i kanë plësuar, ato tekstet e vjetër e në plësuar, në një kohë kur ne i plësim tekstet si pas orëve mësimit. Ato i kanë gati dhe nuk përfiton gjë nga kjo. Mësuesi i shkollës së Çerenecit, Mehmet Leci, kërkon që instancat përkatëse, duke përfshirë këtu drejtorinë e shkollës dhe kryetarin e pushtetit vendor të marrin masa sa më parë në bazë të legjislacionit në fuqi që këta fëmijë të mos e praktikojnë shkollën nëntëvjeçare, kur dihet se në Republikën e Shqipërisë arsimi bazë është i detyrueshëm.
Në qytetin e Gjirokastrës, numri turistëve të huaj është rritur, por jo të ardhurat që ata sjellin. Sipas bizneseve, veçanërisht të dyqaneve që shesin suvenire, në të shumtën e rasteve, turistët kërkojnë prodhime autentike të artizanatit vendas dhe jo suvenire të prodhuara në Kinë. Kjo ka bërë që edhe blerjet e tyre të jenë të kufizuara. Numri turistëve në qytetin e Gjirokastrës këtë vit është rritur me 20% sipas të dhënave nga zyra e statistikave pranë bashkisë Gjirokastër. Mirë po për tregtarët të cilët shesin produktet e tyre në pjesën karakteristike të qytetit të gurt në lagjen pazar, me sa duket ky fluks nuk ka pasur rritje të ardhurave. Tregtarët shprehen se shitjet të cilat janë bërë kanë qenë të pakta dhe kryesisht kërkesat e të huajve kanë qenë suvenire të vogla të cilat mbajnë logon e qytetit të Gjirokastrës, si dhe punimet karakteristike të punuara me dorë, janë shprehur tregtarët në këtë zonë. Si vjet lëvizje ka pasur? Por më shumë ka pasur në individ dhe grupet kanë qenë më të pakta nga, më shumë ka pasur lëvizje individësh sesa grupe, por blerjet kanë qenë më të pakta nga viti kaluar. Ose kanë blerje të vogla nga një suvenir të vogël, kanë qenë të ralla blerjet që kanë ngritur pesh në për dyqanet tona. Gjithsesi ka qenë në rënje xhirua e dyqaneve, të paktën për dyqanin tim këtë sezon. Turistik. Më shumë janë përqendruar te suvenire dhe shumë të turistëve kërkojnë suvenire që janë të paktën kanë logon e Gjirokastrës, kërkojnë suvenire që janë të prodhuara tipike në Shqipëri dhe kërkojnë suvenire që janë të bëra në dorë, të bëra, dhe më thënë duan gjera të tila, sepse një pjesë e suvenireve tona vjen nga Kina, sepse Shqipëria akoma nuk ka arritur që të kemi të gjithë larmin e prodhimeve të suvenireve në Shqipëri, dhe shumë turista kërkojnë një gjë tipike shqiptare dhe një gjë tipike gjirokastrite. Faktikisht ka prurje turistësh, jo vetëm të huaj, por edhe turistë shqiptar që vizitojnë qytetin. Shumë njerëz marrin suvenire të vogla që përfaqësojnë qytetin, më tepër magnete me Gjirokastrën. Shumë turistë të tjerë marrin gjëra simbolike që janë nga Shqipëria, flamurin, bluza, sipas interesave që njerëzit kanë faktikisht, por që turizmi është goxha në rritje faktikisht, por janë hapur dhe shumë suvenire dhe normal që çdo gjë ndryshon. Një tjetër mundësi shumë e mirë që tregtarët përdorin për të reklamuar punën e tyre janë faqet e internetit ku dhe blerjet janë të shumta nga turistët e huaj. Policia e Kosovës parandaloi sot një plan për sulm ndaj makinës së kryeministrit Isa Mustafa. Policia ka identifikuar disa persona të cilët po planifikonin të sulmonin eskortën e kryeministrit në momentin që policia ka kërkuar që të kontrollojë të dyshuarit se çfarë kanë në çantat e tyre. Ata i kanë lënë ato dhe janë larguar. Ato apo planifikonin që të hidhin mjete të forta për t'i shpërthyer gomat e veturës së kryeministrit. Policia e Kosovës konfirmoi se sot rreth orës 7:58 minuta në rrugën lidhje e Prizrenit, nga njësia policore mbrojtjes së afërt janë vërejtur dy persona të dyshuar të cilët kanë tentuar të sulmojnë eskortën e kryeministrit, e cila ka qenë në lëvizje. Sipas zyrës për informim në policinë e Kosovës, njësitë policore kanë ndërhyrë më njëherë dhe kanë parandaluar veprimin e personave të dyshuar, të cilët gjatë ikjes kanë lënë prapa tri çese të letrës, të cilat ka pasur mjete të forta, copëza metali, të cilat shërbejnë për shpuarjen e gomave, si dhe një telefon celular. Sa i përket lëvizjes së eskortës së kryeministrit, nuk ka pasur asnjë incident, ka vazhduar lëvizjen pa probleme. Ndërsa lidhur me rastin janë duke u kryer të gjitha veprimet e nevojshme policore, tha policia e Kosovës. Kryeministri i ri i Greqisë Aleksis Tsipras bashkë me ekipin me të cilin do të qeverisë vendin janë betuar. Qeveria e re përbohet nga 24 ministra dhe zëvendës ministra, krimi i qeverisë. U arrit dy ditë pas fitores së zgjedhjeve dhe rikonfirmimit të Syrizas në pushtet, por edhe të aleancës radikalëve të majtë me Grekët e Pavarur. Kabineti i ri grek përbën një rifreskim të pjesëshëm të qeverisë më parshme. Më shumë se gjysma e ministrave ruajnë portofolet që mbanin edhe në qeverinë e kaluar. Qeveria e re greke Aleksis Tsipras, përbërja e së cilës u publikua mbrëmjen e djeshme, bëri sot betimin para nisjes së shefit të qeverisë për mbledhjen europiane në Bruksel. Shumë nga ministrat e qeverisë më parshme janë sërish pjesë përbërse veçanërisht Euklid Tsakalatos, ministri i financave, detyra kryesore e të cilit është të aplikoj planin e ndihmës prej 86 miliard euro në 3 vite që u arrit në korrik me kreditorët e Bashkimit Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar.
kryetari i Partisë Grekëve të Pavarur Panos Kamenos, që do t'i bashkohet qeverisë së Ciprës me 10 deputet për të arritur majorancën absolute, do të marrë postën e ministrit të mbrojtjes. Sikurse ndodhi edhe në qeverinë e parë, Ciprës, ministrat bën dyherë betimin, në të parin një pjesë bën betimin para përfaqësuesve fetar ortodoks, kurse në të dytin, më i rëndësishmi, u bën një betim civil para presidentit të Republikës, Prokopis Pavlopoulos. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian pritet të miratojnë në Bruxelles planin e shpërndarjes së 120.000 emigrantëve, edhe pse nga disa vende anëtare vazhdon të ketë rezistencë të ashpër. Rumania, Republika Çeke, Slovakia dhe Hungaria kanë votuar që të kandërta kundër skemës së kuotave të detyrueshme. Të martën si rallëherë kur diskutohet mbi çështje që përfshin sovranitetin kombëtar, ministrat e brendshëm të bllokut i dhanë dritën një shile planit të sistemimit, çka u arrit me shumicë votash, pasi do të ishte e pamundur me aprovim unani. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian takohen sot në Bruxelles për të diskutuar krizën e emigrantëve. Ata janë të vendosur të miratojnë planin e zhvendosjes së 120.000 emigrantëve në të gjithë kontinentin, me gjithë kundërshtimin ashpër nga disa anëtarë të Unionit. Rumania, Republika Çeke, Slovakia dhe Hungaria votuan kundër skemës së detyrueshme të kuotave, dje në mbledhjen e ministrave të brendshëm të Unionit. Samiti emergjent do të fokusohet në forcimin e kufijve të Bashkimit Evropian dhe rritjen e ndihmave për fqinjet e Sirisë nga ku vijnë dhe shumica e emigrantëve. Udhëheqësit e Unionit deri tani kanë bërë përpjekje të mëdha për të gjetur një gjuhë të përbashkët për zgjidhjen e krizës. Kryeministri britanik David Cameron dhe presidenti francez François Hollande shfilluan bisedime në prag të takimit, duke thënë se zgjidhja e konfliktit sirian do të jetë edhe çelësi për zgjidhjen e krizës së emigrantëve. Ata gjithashtu janë dakord se duhet bërë më shumë për të kthyer emigrantët që nuk përfitojnë azil ose ata që nuk vijnë nga vendet e luftës. Mbretëria e Bashkuar ka vendosur të marrë pjesë në zgjidhjen e krizës duke marrë emigrantët direkt nga kampet e Sirisë, por refuzon strehimin e atyre që tashmë kanë hyrë në Europë nëpërmjet Italisë dhe Greqisë. Pas bisedimeve me kancelaren gjermane Angela Merkel, presidenti amerikan Barack Obama tha se të gjitha shtetet europiane duhet të pranojnë ndarje të drejtë të klandestinëve. OKB ka paralajmëruar se vetëm zhvendosja nuk do të jetë mjaftueshme për të stabilizuar situatën. Rreth 480.000 emigrantë kanë rritur në Europë nëpërmjet detit gjatë këtij viti dhe aktualisht në brigjet europiane mbrin mesatarisht 6.000 persona në ditë. Papa Francesku mbriti për herë të parë në tokën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. SBA është pjesë e vizitës së tij 6 ditore, ku ai shpërndan mesazhin për t'i ofruar sa më shumë dashuri të varfërve dhe gatishmërinë e tij për t'u marrë me çështje politike, ekonomike dhe sociale me rëndësi. Papa Francesku mbriti për herë të parë në një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara, duke çuar në Washington mesazhin se fuqia dhe pasuria e këtij vendi duhet të vihet në shërbim të njerëzimit dhe jo të humbas rrugëve. Ati shenjt i lindur në Argentinë, por baba i mbi 1.2 miliard besimtarve katolik në mbarbotën zbriti nga një avion i Alitalias në bazën ajrore Andrews, pas kthimit nga një tjetër vizitë rëndësishme të ditëve të fundit të zhvilluar në Kubë. Nxënës shkolle ishin mbledhur në pistën e aeroportit për të mirëpritur Papa Franceskun me brohorima teksa avioni zbriste në tokë. Ne e duam Franceskun, po e duam Franceskun, po ju, thrisnin ata. Duke e ditur rëndësinë që shtëpia e bardhi ka dhënë kësaj vizite të atit të shenjtë, presidenti Barack Obama ndërmori hapin e pazakont të të udhëtuari drejt bazës ajrore me familjen e ti, duke e pritur Papa Francescun me ta. Ati shenjtë dhe Obama takohen sërish mërkurën në shtëpinë e bardhë, takim pas të cilit Papa 78 vjeçar do të zhvilloj një parat për gjatë monumenteve më të njohura të Washingtonit, si dhe për paraturme se ashtë të zakonshme që pritet të kap shifrat e vjetra mirave. Francesku pritet të diskutojë në lidhje me emigracionin gjatë kësaj vizite 6 ditore, një nga çështjet kryesore në agjendën e tij që prej ditëve të para në krye të Kishës Katolike në vitin 2013. Ai do t'i adresohet gjithashtu edhe Kongresit Amerikan ditën e njëjtë, duke u bërë papa i parë që bën diçka të tillë. E më pas të premten, do të mbajë një fjalim në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York për ta mbyllur me një mesh të hapur në Filadelfia, ku pritet rreth 1.5 milion pjesëmarrës. Francesku kaloi 4 ditë në Kubë, ku foli dhe nxiti edhe motej pajtimin mes ishullit komunist dhe superfuqisë botërore Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Presidenti kinezët Xi Jinping kërkoi dje një model të ri në marrëdhëniet me Washingtonin me më pak mosbesim dhe shumë mirëkuptim në ditën e parë të një vizite në Shtetet e Bashkuara, ku ai do të përgjigjet gjithashtu edhe shqetësimeve për ngadalësimin e ekonomisë së dytë botërore. Gjatë një fjalimi në Seattle, ai theksoi se dy fuqi duhet të kërkonin më shumë mirëkuptim për qëllimet e tyre strategjike respektive, duke e paralajmëruar se një përballje mund të çonte në një shkatrim për dy vendet dhe botën në përgjithësi. Presidenti kinez Xi Jinping ka siguruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës se Pekini mbetet i vendosur dhe i përkushtuar për të bërë reformat financiare dhe për një ekonomi të hapur. Kina nuk do të bëj hapa mbrapa në këtë proces, deklaroi Xi në një forum të Seattle, përbër nga 650 biznesmen dhe të ftuar të tjerë në ditën e parë të vizitës së tij javore në Shtetet e Bashkuara. Xi është pyetur për ekonominë e cila nuk është në ritmet e disa viteve të mëparshme, pasi rritja është më e ngadalt, ndërsa gjithashtu është pyetur në lidhje me ndërhyrjen e qeverisë së tij në tregjet e aksioneve pas një periudhe të errët që kishte këtë verë. Ndërkohë në momentin kur Xi ishte duke mbajtur fjalimin para të pranishmëve, rreth 100 persona, kryesisht nga organizatat që mbrojnë të drejtat e njeriut, janë mbledhur për të protestuar. Xi do të ketë një javë me një agjent të ngarkuar, pasi pritet të takohet edhe me presidentin Obama, si dhe të mbajë një fjalim në OKB. Aktualisht Shtetet e Bashkuara dhe Kina ndajnë mendime të ndryshme për shumë çështje, por po shpresohet për një afrim pas vizitës së presidentit kinez. Drejtuesit e Volkswagenit mblidhen këtë të mërkurë për të diskutuar se çfarë hapash do të hidhe në vazhdim pas skandalit që ka përfshirë gigantin gjerman të prodhimit të automobilave. Volkswageni përballet me një seri hetimesh në Shtetet e Bashkuara, të cilat mund të rezultojnë me një faturë shumë të lartë financiare për të. Kompania e ka pranuar tashmë manipulimin në testet e emetimit të gazrave, ndërsa dita ditës shtohen spekulimet mbi të ardhmen e shefit ekzekutiv Martin Winterkorn. Pas pranimit nga vetë grupi Volkswageni të pranisë një pajisje që falsifikon rezultatet e testeve kundër ndotjes të 11 milion vetura të shitura, hetimet të reja po hapen kudo në botë. Sipas medias gjermane, një mbledhje e zakonshme e këshillit të mbikëqyrjes së grupit po zhvillohet në Wolfsburg, ku ndodhet selia qendrore e Volkswagenit në veri të Gjermanisë, në prani të presidentit të përgjithshëm Martin Winterkorn për të përllogaritur pasojat e kësaj afere. Winterkorn, 68 vjeç, që prej viti 2007 në krye të këtij grupi, paraqiti faljet e tij më të thella dhe premtoi se do të bëhet dritë mbi këtë aferë që tronditi kompaninë dhe të gjithë industrinë europiane të automobilave që prej së premte së kaluar. Por për shumë nga aksionerët, Winterkorn duhet të japë dorëçen. Rreth 25 miliard euro kapital aksioneri i grupit janë djegur vetëm në 2 ditë duke sjellë një rënje me 35% të aksioneve. Mbajtja ose jo e Winterkorn në krye të grupit tashmë është çështja e ditës në Gjermani. Hije dyshimi po bien edhe mbi vetë qeverinë gjermane. Ekzekutivi ishte në dieni të manipulimeve të bëra nga Volkswageni në Shtetet e Bashkuara, shkruan Die Welt. Ndërkohë që afera përshkallësohet, në Gjermani politikanët e të gjitha partive kërkojnë përgjegjësit dhe zbardhjen e plotë të çështjes, e madje këmbungulet edhe për një seancë të posaçme në Bundestag. Kjo dëshmon edhe njëherë se çfarë rëndësie ka koncerni ndërkombëtar për vendin dhe për industrinë automobilave në përgjithësi. Megjithatë, të gjithë këtë situatë shqetësuese është i kusht që nga largë ndjek me buzëqeshje aksioneri i madh Ferdinand Pieck, i cili që në muajin prill ka dashur ta rrëzonte kreun e koncernit me argumentin se Winterkorn nuk e vinte dot nën kontroll biznesin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ngjarjet e këtyre ditëve tregojnë se në këmbungulin e tij, magnati austriak ka pasur vërtet të drejtë. Të nderuar teleshikues, tuaj kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin me numër 38, si dhe në atë të plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionit të vim bashkë me Lupanshin.